Visha, gjanat, thjesht mi u nxjerr fytyrën këtyne që kanë përfitu në emër tem. Dhe janë pasuru në emër tem. Kaq. Unë as kam dasht mira kuj, as që kam thonë kuj, as kurgjë. Maksimumi që na shajnë bërë. Jo, ne ka desh kjo Albani mi shok vetin 200 kish, edhe u tremen me hyp makinën, si pan policin. Këta shkojnë me vra, pin kafe i herë, pastaj shkojnë e vrasin. Kjo nuk del dukuria shumë. Hajtë mirë u pafshim hikët. Faleminderit që më keni pranuar ti. Për zotin, unë. Nesër çuna pasha Allahun kishën e lashit xhami kish në 10 dark ke live i Mojsis. 10:00 pasha Allahun nanën tuaj që ju ka vdek bab, familjar, në 10 darks kret çto 3400 vet ke live i Mojsis. Edhe më falni që ju thash 120.000 dollar, me më dhënë edhe 700.000 nuk pranoj pa i nxjerr videot. S'dua si lek. A hiku, e shqyr. Se Po, pa dam shumë plan, lek të Albana. se pa dam plan me falër. Qa? Po, të pështu në lek 120, po nëse nxjerr fakte do të kushton më shumë o Alban Nikolla. Në në modë s'ka fakte për mu, o, sem. Që ajo kanga, s'di që shke, se kuptova mirë gjatë kangën. A thonë se kuptova rëpt. Ma sa kam kuptu, s'di që më thanë. A kuptove që ti? Ju vlla, unë s'di gjë, s'jam i mrenshëm të muhabet. Jo, pyta Semin, mërë. Ha. E, ishte, nëse kom kuptu une, ishte të thonë që une kur kom marrë me avion privat, e kom pyt Albani se ku gjindet Aleksi. Po unë ta kam zënë, Ke e, mu? sa, unë të kam Unë shpinë Aleksit ja di, pa pyt Biri dikon. derën hap mërë se, më shko biri derës, edhe shta, shta, Atëherë më shë, atëherë shë, a kupton se ke kuptu diçka gabim. Qa lidhje? Çak edhe janë ataku në aeroport o Alex, nëse të kujtohet, e kem bo dhe i foto. Po, Si pra. ore, si Se ja ore, prishe gomen BMW-s. po more, pse më lyp mu? E ke unë. O, moderator, qa jeni tu bo, ore, A jam qa? muhabet ka të burrë, unë s'di pse, unë s'di si mund ta... Mirë me në gjuhë, okej, po me komentu, zero komentim rëpt, unë si baj komentim. Put you blocker, block. Për bes njerëz Qa të bëj, janë të më sha mu? shifemi Po, të ka pallati. Hape, thot. O, kam fëti tjetër, inshallah, s'na sha. Prit. E, janë Jo, prapë jo, ti, pret, se Semi e Ja, kuptoj, bëjmë unë. pak a shumë kë Semi e kuptoj. E kuptova Shife, kongën, shife a? pra që ai intrige. Brava që e the ti Sem këtë, që ti ke pi kafe, kurse ky tha, jo ky, ky Albani, po njani tjetër, tha që më ka thënë njani a do i flasish ma Alex Vishës. Ku, nëna Më qaj ka thënë njana? intrige. Ka, Po, tani, po, po, Orti, jam të po, fol me ty, jam të fol me Alex Vishën, jam ka live Alex. Edhe shive, shive, ku doli? Ua troft zoti o moj si do ta si e ke ngjezu qatë telefonat. Ua Allah kisha lashit. Ma pas ka pa bo zoti mrekulli qatë ditër. Ua kisha lashit që më ka nimu zoti. O Alex Vish. Edhe kam qenë pak i pime e kam ngjezur. Ua Allah kisha lashit. E, erdhi me avion, telefonoj. Edhe ky Semi pas ka pi kafe me Aleksin, do me thënë, Kum nejt e ka fiks lyn një 4 orë. fish. Nga një orë, do me thënë 4 fish e ka... Kena dalë Unë e kam në ditë, kena bo Po ka qenë edhe Albani aty më. Ka qenë Po, ka Albani qenë edhe në tavolinë, Albani kena dalë, afër. kena pika i Ka qenë cigare. Albani një ca- afër? Po, Prit, Kena prit, ke dalë- qenë Albani aty ti? Kena dalë unë Aleksi, jena largu e kem pi kafe, kem boj laptonin privat, se kem pas pa i E shqetësuar ke ashtu, qenë ti po, Albani dhe- aty, ke qenë ti Albani aty? Po, ka qenë. Mos fol me mua. Ka qenë edhe Albani, i ka unë tani, të kaq mjafton mu. Hajt mirë u pafshim. Ja paf. E ka, sa ma kari 2 metra, më fitor do i rrot kari. Se sha fol s'di gja më me nërë familje. Ka qenë, s'ka qenë. Ky ashtu, kështu. Qa është djali pas e qenë më shia moda. Me det për ne që na ke ran për hise më shisha moda. Hik budall se të zoj marrë, jo vëlla. Po njerëz, ika unë se kom me u çu herët nesër. La kontrata, la kontrata duhet mi nxjerr, duhet mi nxjerr lekët e pallatit edhe Aleksit që ja kom bërë qëllin 1 milion e 250 mijë. Ato rë po sem, se s'ban se për zotën. Teka e premtja gatshme i ki, vish tregon ku do me t'i qitë. Në bankë parë, që të kujke shit parë, që të dyta. U bo. Ika, ju përshëndes. Shumë të rrë. E hika dhe unë se më fillon një film që tash 0-0, prit, prit se fillon. Ah. S'ma merr menja se qa kanë qa kanë folë se unë të njoh mirë. Shko arë budalla, fillove, shenë të dyshime, jem të rëzit erë. Francë. Se ekziston. Ti i di gjanat e dagu, kështu që s'kam pse më fol. Unë hika se filloj. Unë s'di gjan rëp. Jo i di gjanat e ti, m'njef mua ti, as m'njef. Jo si person, po jo se i di gjanat. Po i di gjanat për ose çka baj unë. A jo, fol unë as fol atë bëj kesh, unë as bëj kesh. O këshit nesër, po për kish në netër vitër do të do të shoh nesër me vëmendje në orën 10 deri në 10 e gjys. Në 11 do kërsas unë. Ciao. Iga. A i ta më shelur ti se kene filloj filmi? Jo, jo. Har, po har, ha, mirë, okej, do të nisi diçka, ha. Hmm, Por do të nisë atë senin, që që quhet ai? Ma e ka iku, ua. Po pra, që ta që dreshin. Ua banku, Alban, që do ta jap edhe bankën teme, hapen aplikacione dhe karikoj sa herë dush, ma mirë e bëjmë qështu. Ti me më dhënë bankën tane? Po, mër burr. Ush, ma ke e thëj, ush, ush, no. E më ke të luj si pidh, sa me. Po s'ke nevojë. E, sa the ti Alban Nikolli, ti vazhdo që sonde, që sonte. Jo, jo, unë s'kam punë sonde. Që sonte. Po çuna dhe goca. E, ma shif bota nënën mor Alban Nikolli, në orën 10. Çdo gjë. Të ta shek E çdo gjë që është Tani ta Alex Visha. Edhe ç'a the ti Alex Visha, ç'a the ti Alex Visha nuk e besoj the. Rëp ti ose besoj më si. E prit shofi Alex Visha, rëp. Rëp shofi se më ka marrë më. Do të shkë video me më like edhe Ah, video sa do. Edhe shumë. Se më ka marrë malli. Ç'a the ti Alex Visha, e be, the nuk besoj se ç'a e bisedë që është bë unë Albani Petrit Logo e Semi. Se ka fol Albani keq për mu, unë se besoj. Nuk e beson, okej. Në botë, i vetë durë të qartë. Okej, dhe darkës. Dhe darkës. Në rregull. Në rregull. Unë do postoj videon që tani e qona. Kaloni ke story jem, videon e Aleksit me Albanin do postoj që tani. Zanin e Albanit. Ta kam shumë të zi. Që është fol për Semin edhe për këto, edhe do i postoj nesër e çuna. Që kanë bërë intrigat që kur shkoj Semi me avion privat në Shqipëri, ku ishe o Alban ti, na u mërzit e ti, se nuk... Ore, dakord të pra se na shave trapin, atë që të kolluta. E, qa më mrëj karin ti të bërë presion, orë të Qarkullo, tash se kena punë, hajde. Më shek karin. Qarkullo, o, o qerri jam. S'do me ikër, s'do me ikër, I'm live time. Ja më shek karin. Qerro, hik tani. O lepër, u le kokën në lepër, se ti... Ik tani qerro. Në lepër, jo qerr je ti në anë e motër që shkon përpara, e di ti tërë në Ik tani qerro. O Alban Nikolli, u le kokën se në anë e motër ta nxora dhe i video tjetër që I ka e ti sa zirë, zirë video ti ik se je djeli kesh në të motër qysh se ban qëtë muhabet. E bëj si moti më mrry karin, e kar më. Në anë e motër je djeli kesh, më qysh se ban qëtë muhabet. Qysh se kesh të menime je djali maj kesh. A në rregull, pa haram të djali ma i keq pra që jem të harë bukë n'tavolinë jo fut shokve. Okej. Okej. Mi u pafshi. Unë s'ta kam fut ty se s'kam harë bukë mër viktim, e s'kam respektu, jo ma ti, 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 ti ma ke fut sa krahë, po. Je ke po, viktim, se mos bë me fol po, live, se s'jam gjana me, me fol live. Po s'mrot kari mo shishin e fol ça po, dush, ti, ka ka paniku, e. Ka ka paniku. Po i ka e debil se mos ma cara nervat se qesh. Po e bësh si moti. Qesh ke shtëpia për respekt të doli nesër më tha ke bën foto ke shtëpia. Djali ke. Si? Ç'a thash unë? Të kam qenë ke shtëpia për respekt e doli nesër më bone më ke thënë më live ke bën foto. Ti bësh si moti nuk e qenë për respekt, ti ke qenë me Petrit Logun ke tezja eme, a kupton? Po, po, për respekt e kena lënë në lek aty në nesër na bën. Po ku ma kari sa ke lënë ti sa lek ti kam dhënë babstan. Po byth që mashku, po ti kam dhënë vllajt tën 900 dollar e i ke harë lekët e vllajt tën vet, mase e do të copë, kurv. E kupton o kurvë e vogël, si i ke dhënë tezës. Me 10.000 lek, o i kurv mashkull. Unë të kam fut 900 dollar këtë dhe jo s'ta kam përmen. E byth qim muti. Të bëu sone nesën dhe darkës, ka për të pa Semi i Dubajt, kanë për të pa çunat, ka për të pa ti Alex Visha si e sha me nanë, me rob me familje, edhe i regjistru Jo, një, si ka sha edhe ka me pa këtë, a kupton? Qa tha, bythqir, qa tha, kam horë unë ule zanin o kurv, ule zanin o kurv. Qa tha, mër bythqir mundi. Po mos përmend pra bythqir gjana, ule zanin. Qa the, mër bythqir, kam horë unë lekë, që du më përmend ti mu lekë të vllajt. Po, po, po pse të hakari, pra pse rritum ka smu? I ka kurv, ma hakari. Ti e bythqir mashkull kurv jerëp, 900 dollar ti kam dhanë, e di ti. E kurve e vogël, e kurve e vogël, kurvi interneti se të njofin, njofin që bythqiri je, e mos e do dhe copë edhe kur ka shku Semi në Shqipni, kur nuk ka marrë ty në telefon Alban Nikolli, edhe ti më the mu që ka thënë Semi e do i folish mo Alex Vish, po do shofish nesër se ça do të nxjerr, mos e do copë, e? O mashkull la per, ke shku ke tezë eme më hakari mu, Se ke shu, unë ta shi ftyrën Alban. Unë ty të kam kap peng o kur, o Alban Nikolli, ty të kam marrë peng, ke bela Sa që fikini në thash e thajmë ti. Se përria serioz. Pa bëhet gjithë. Një, që të bën. I kalove. A bu Greca? Do me të gjujtë i luan. A bu Greca, që i arop, shofin ato për... Ku i ke lekt? Se këto thojnë jo. Qiti fare të pjellë i nonës, qiti fare të pjellë i nonës. 6000. 1700 të llogaria mrena. Për qa mos me vënë emrin Abu i qifsha rob, ma gjej njëri. Po, po më rob shtëpie çi ja rob tu. Ma... Le, unë huma më sabah po e nxorra mrapa. Ma gjej njëri në Shqipëri, përveç meje që e ka orën 1200 euro. Ma gjej. E ka parë Semi, tash e kam unë. O çuna shifni, a Semi live të gjuj Luanët bëj tatuazh? Shifni herë. Ja rob si era në halli gjithë, mos kapshim i lekë se të shtypim kokën. Mos me kapi lekë se të shtypim kokën. Rob të s'kan i murë lekë të vetë, pidi Sams. Si si mora? Po më gjesë, a e pe ça u bëm gjesë, me 100, me 80 euro, 3000 euro. Ja rob, ha? A e pe, me 80 euro, 3000 Me 80 euro si pa të metë, kës kanë 3000. Qa kari? E di që ka me bëhet, zio, do fus një natë, ma e me, po t'jap llafin këtu, do fus nesër, jo, nesër jam për Greqi, kur të thash, kismet do vi për 3-4 ditë, t'jap llafin ja ku ke deklarat, nuk e di sa veta e ke, do fus o 1500, o 2000 euro, edhe po nuk i çova këtu do rri për natë, veç do hyj live për qef, ta shohin gjithë njerëzit ta besojnë. Po nuk i çova minimale për 7 ditë, 50000 euro, dilem shajem, bëj blloke, bëj çfarë dush. Me atë lloj mënyre që më ke thënë ti, po nuk i çova 1700 euro, 2000 euro për 8 ditë, 50000, nuk më shef më TikTok. Erdh Semi këtu thot, pse e ka vu Abu? Kush është Semi? Abu Semi. Pse a ka dhe Abu tjetër? Futu këtu dhe ta gjujnë e luan, futu në dritare, dhe kush... Abu, ka i koha jote, o Abu Semi, 1200 euro ora, 2 ditë 14.000. Abu Semi, thot. A do pyte Semi, a do më bësh tatuazh tu, t'ja gjujt dy universo? Qire? Bëje Grecën. What's up? A, a do me të bënë në shpi o Abu? Si qeshi këte o me? O Abu, a do me të bënë në shpi? Një gjuj katër TikToka ta shkuj Greca. Katër TikToka. Futu në dritare. Ka një tjetër. Kush është një tjetër që bën tatuazhe? Kozakut hyra që pari gjujta tre. Pse më tha mua ke bë Abu Greca, thash, po i qifsha rob, s'do në shkencë. Ka qenë Abu Semi, doli Abu Greca, 1200 euro ora, i vetmi në Shqipëri, 6 orë 7000 euro. Hajde zio që ma gjej njërin që i bën. Uro pleku, seriozisht zbukur o ka grec. A jam bëj lezetshëm sot ke qef me pa, po kur më thoni sot sa i bukur je bë. Apo si flisja njerëzve kështu gjithë gjithë Ah, se që është i fjalë që fillon me k, burri qifsha rob. Gjithë, ai që është i fjalë që fillon me k, por gjithë potencial kështu gjas me çfarë do, bë mirë. Okej, do jo, ika se kam punë, qa, pa i dhënë fare, kështu, jo po ku, qysh tek. A do vish, jo, ik, vlla, qa. Po ti, ku je këtu, okej, hajde, qa. Tangërlik, që jo tangërlik, jo. Jo, kofi i gjë kështu e bërë e rëndësishme. Qiti lek pra leni aty. Po Eder Pietro. Më fal se të rash fort, o zot, më fal. Më fal se të preka shumë, o deksa unë, unë e di që ju s'doni me më pa me si mu me i qiro, po unë ju du fort. Me rob, jo konfidencë, burru po themi flisja pa konfidencë fare, ju thoni me konfidencë. O Eder Pjetra, ishalla llaf jot në vesh të Alex Vishës. Tu shtofshe, tha Zio, të bëfshin 100 fish. Ishalla në vesh trejtit rëp gjënë të Jo, rob shpije, qa trejti, ja ke i motër, të kisha ngju ty, mos i kisha bë 40.000 euro, dhe isha më kurva, po s'ma mande bytha. Tash i që e kam marrë këtë gjashën, e kam fut e xhepi, shife, a i bëj 40.000 si bëj. Po më duheshin e Zio, se shu kisha i hall. Me rob Rob të shpije. shtëpisë o flamur 6000 euro fitoj. Jo, jo, mos e thuj kështu 6000 euro se kam bezdi. Thuja 6000 euro për 5 orë, se kam bezdi kur ja thu kështu vetëm 6000. Kush është Flamur Kosova? Hajde ta gjujna i Luan, dhe futën dritare. A buja, a bu Greca na lushnja, se bëj do Dubai, do bëj a bu Greca LU mrapa. Da do të mësoj dhe skemën zio. Ha, Shife tash ça shife ça bëhet kur ke reputacion, kur e ke populli që ka kur e di populli që ke lek, shife si të vinet një mojnë vet. Shife, kur s'kisha lekun i thoja, aman gjunin e i gjëra, aman, t'ja Pare. marr lekun. Veç Ah. shife tash unë me lek parën, ti pa lek shife ça do të bëj. Pa i fol lojës fare, veç do rri kështu serioz. Sa do përzitë. Po shumë pa. Ma mia. Po, Shkodra. Çuna mos gjuni këtu What një what's up, bra? O çuna, kush ka respekt, mos gjuni mu da ma ndihmojeni këtë se gjynaf. Kush ka respekt, mos gjuni nga unë. Shkoni gjunin e gift të ky se gjynaf. Që na thon? Çuna ndihmoj. Pa e ke pasi bën O semi. ball, kam fitu 32000 sot ore. A e ke pasi ku i ke Pasha Allah, lekë? kam fitu 32000. Ku i ke lekë? Nxirri aty para kamerës. Drejt, dim gjënë. Me Si mu. thot si, a e ke pasi semi si thot kur hy live, gjuni çuna thot ndihmojeni gjithë. O Grace, Kush ka gjujt BS-ja? Pasha Allahun ka gjujt BS-ja. o Grace, shto, kur i qitni lek ju, shkoni shifni na për... O Grace, unë seriozisht ndoshta s'kam, që aq sa keni ju sot, Jo, rob shtëpie, sot për sot jo eri, 1200 euro orën në Shqipëri. Abu Greca. Shife BS, o BS, vajt ma se i kam të gjujt. foto të vjetrat pa 20 vjetëve. Zio, tash i populli thot si je, jo si ke qenë. Ke drejt edhe këtu më pëlqen. Ta mbështes mendimin. O Grace, Ha. Shi qa më tregon, unë aq i bëj për 3 orë. Qa më tregon? Qa në 200 një sekond. Sa lek janë ato në matante i topi? 10 ditë puni kam këto zio, 10 ditë të rri live. Pritër. Po çuna 18 lule, 18 lule, ec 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 ec, ec, hëmër gjuni çka. Shko 18 lule, ec, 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 ha, ha, ma pash. Qeshi mi qik me lot. Ec, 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 dhe pesë, dhe pesë, dhe pesë, ec, ec, ec. Please, please, bravo, ama qunin e që, please. Veç ta maj qik skema, na, ma se do meke me lot, veç t'ja marri, ama një lutë. Ama se do meke me lot, do një me pa qik shoh. O Zio, kur ke lek vi vetë njerëzit gjujnë e Zio, të suportojnë. Se thojnë ka ky ta kthejnë, s'ngel gjë te ky. O Grec, Ça janë ato? Mi thuj kështu si numër sa lek janë. A di mi numëru? Pa i di, jam, unë jam mësu me orët Zio, po di me me lek, unë sa orë pune janë aty për mua ato. Osan, a në gjonë, Osan. A i ta në gjuhë, Osan. Kush është, ai Abu Semi? Abu Bërë, a di ku i kam bo, i kam bo para 20 vjetëve shtë që ai të boti, o Grec. Po mirë Zio me kohë është ti, atëherë s'ke pas, na tregoj dhe unë një foto, kam qenë në pikë të allit, shifi sot. Sot, e ke pas ti atëherë dhe shi e kam unë. Ça ka këtu? Rë fix, e kam marrë stafetën. Fal. Po Zio, 1200 euro në orë kam bërë dje në trade, unë nuk trej. Të rëp besën ta shiti as një cash kun. Për kokë të familjes po trejta jam, po se pa ta bë, 1200 euro orë në trade, jam çuni me, me legen që ke njoft ndonjëherë. 5, 6 orë, 6, 6700 euro fitim, kush i bën? Unë? Semi? I ke pas bë dhe ti më para? Ka t'ja shirë, rob, të re. Ah. Ja dele në gji. Shqipe që i godziva, shi që bën Abu Greca. Hajde Shqipe krejt bashk, nesër edhe më shumë, edhe më shumë. Sot i bëm 6 milion lek për 7 orë. O Alex Visha, nesër edhe më shumë. Do mendojnë se jam për protest. E mor Zio, ça na ke bë me atë trade-in? Nga sot do quhem Abu Greca. Për 7 orë 6 milion lek, Abu Greca te trade-i. Për 2 ditë 14.200 euro. Emrin e kam Abu Greca. Shifni Arsemi live me i gjujt në Luan. 1200 euro ora. Ose e mo mirë. Ej, çuna shive mos është ai mos është se jemi live, t'ja gjujt në Luan. Inshallah po më bën tatuazh. Respekte! Krejt! Trade-i se do të bëj mani. Ti që atë të flamur Kosova. Mo që janë atë lek karamele, shi që po trade-i me mu, thot, o budall, jo që janë atë lek. Ti me çam krenoha të reqia, o më do do hap giveaway tash jo Zio javën tjetër. Komenti që merr më shumë like, merr kaq lek. Javën tjetër giveaway. Qa më tregoni ju mu lek? Qa, qa tip janë rë. Era për shtëpi giveaway javën tjetër me aq lek. Tani në trade, a do hapesh mo kështu më shumë, apo do hapesh 0-2, tani që ja u di shijen lekëve? 0-2 Zio, nuk hap më shumë, nuk du me lujt, nuk jam taf maqar unë Zio, kam frikë të humb. Me rob shtëpi unë them kështu, gjithmonë e kam besu, tafmaja madhe të kle pa gjë. Sa herë Zio kam pas në një qëllim thoja, kam bë 2900, du t'i bëj 3000 thoja t'i lej fiks. Shkoja te 2900 kur loze për atë 100 e fundit e gjë, aty i humja të gjitha. Edhe një herë. Bësaja, bësaja, bësaja i karikoj pare, ja fut të bom, bom. Pa leje bësaja, ti bësaja ka 10000 euro minuti në zhivës. Respekte çuna, mos më thirrni më Greca se përtoj vetëm Abu. Përtoj me gjuhë gjithë atë emër Greca 11. Abu Greca. A këto komentet janë legjenda, Abu Greca. A do bëni trading sot? Jo, vlla se nuk do bëjmë sot. Që s'do me bërë? Po se s'kam si me kariku o zio, se harrova. Mos thuj kare. Me ketë kariku me 1700. Okej, karikomi, 1700. Hmm. Prej banke direkt i ka lerët. Mi kalo, 1700. E shifa i live tash, po si bëra sot, 1700, po si bëra 5000 sot e zio, ke 3000 veta këtu, nëse më fol më gjithë jetën të kam borxh. Po pra, o Viktor, ka ra, ju kam thonë 3900, kur ka qenë 4280, E the.